E para arsye dhe i pari shkak për të fitu faljen e Allahut Xheleshanu, besoje Zotin me shpirt. Adhuroje Zotin të vetëm, shpirtin të në zemrën të ndën dhe në veprat e tuja. Dhe kur mos i atribo askujt tjetër adhurim përveç Allahut Xheleshanu, që është ai që meriton adhurimin i vetëm. Shkaku i dytë me cilin mund të fitohet falja e Zotit Xheleshanu është lutja e sinqert, lutja me shpirt që bëhet besimtari. E kemi thënë dhe e themi dhe e përsërisim gjithmon. O vlezër dhe motra muslimane, lutja është aset i fortë që ka besimtarin dorë. Është aset i fortë dhe arma më e fortë që ka besimtarin dorë, vallahi. Bindja dhe siguria që ke Zoti jotë. Sa më i sigurt edhe sa më i bindur ti jesh tek Allahu Xheleshanu, aq më shumë do të përgjigjet Zoti Xhelle Xhelalu. Si thot profeti alayhi salatu wassalam, lutuni Zotin dhe tieni të bindur për pranimin e lutjeve dhe përgjigjen e lutjes. E mos u kur, o Zot më fal nëse don. O Zot më jep këtë nëse don. O Zot më plotso këtë nëse don. Jo, o Zot më fal se ti je më i madhi falës. O Zot, jam i bindur me shpirt edhe me zemër se ti do të më falë, se mëshira jote është shumë e madhe. E ti e fisnik i madhe, ti e bujari madhe. Dhe ty falja, ja Allah, vetëm se të rridhë madhështin në zemrën time për ty, ja Allah. E asgjë nuk humbë Allahu Xhelle Xhelalu nga falja të gjithë krijesave.